Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët te kuzhina e Rahimes. Në këtë video recet do t'ua shpjegoj se si të përgatiti këtë baklava fantastike e cila del krokante nga jashtë dhe shumë e butë nga brenda. Recetën e plot ndiqeni në vazhdim dhe mos harroni të na shtypni butonin subscribe. Për recetën na nevojiten 6 vezë, pra i kemi 4 vezë të plota dhe 2 të verdha vezësh, të cilat paraprakisht kanë qëndruar në temperaturë dhome. Vezët do t'i rahim mirë përpara se t'i shtojmë përbërësit e tjerë. Pra, pasi që vezët i kemi rahur, tani do të shtojmë dhe përbërësit. Shtojmë 200 ml me vaj, tani do të shtojmë edhe 400 gram me kos dhe kosi njëjtë duhet që të ketë qëndruar në temperaturë dhome. Pra nuk guxon që të jetë i ftohtë. Do ta përziejmë mirë kosin me vezët dhe pastaj këtu do të hedhim pak krip, gjithashtu dhe shumë pak uthull, pasi që uthulla dhe kripa na ndihmojnë që petët e baklavas të hapen fet më fet. Tani do ta shtoj mielin, gjithsej na nevojitet 1 kg me miell, por unë do të shtoj vetëm pak miell. Do ta përzij mirë mielin me vezët dhe pastaj do të shtojmë dhe pluhurin për pjekje. Asnjëherë pluhurin për pjekje mos e lëshoni direkt tek vezët, sepse receta do t'ju dështoj. Tani shtojmë dhe pluhurin për pjekje, pra 10 gram me pluhur për pjekje. Pasi që e kemi përzier mirë, pluhurin për pjekje do ta shtojmë mielin. Unë gjithsej i shtova 1 kg me miell, do ta punoni me duar dhe në qoftë se ka nevojë do t'i shtoni edhe pak miell. Pra, miell afërsisht do të duhen tek 1 kg, pasi sasinë saktë nuk mund t'ua them se kjo gjithmonë varet nga madhësia e vezëve. Brumi duhet të dalë i butë si në video dhe do ta lëmë të pushojë për 1 orë. Pas 1 ore, brumin tashmë e kemi gati, është tepër i butë dhe do t'i lijeni duart me miell përpara se ta punoni. Nga ky brum do të nxjerrim 60 toptha sa kokra e arës. Siç ju thash, lijeni duart me miell përpara se ta punoni sepse është shumë i butë, do t'ju ngjitet për duar. Pra topat do t'i bëni në këtë mënyrë. Dhe tani do të fillojmë që t'i marrim për t'i punuar topthat e parë të cilët i kemi bërë. I lijem me një sheste dhe do t'i hapim në këtë formë. Pra tani, këto koleqet do t'i bëjmë nga 5 nga 5, njëra mbi tjetrën, duke i mbushur në mes me një sheste mjaftueshëm, pasi që një shestja i ndihmon që të hapen petët gjatë pjekjes. Dhe pra miqtë e mi, siç e shikoni, këtu i kemi formuar grupet e petëve 5 nga 5. Dhe tani është koha që të fillojmë të hapim baklavan. Do të hapni në këtë formë siç ua kam treguar në video, pra fillimisht e hapim pak dhe pastaj fillojmë që ta hollojmë. Do të mundoheni që ta holloni në të gjithë pjesët e barabarta në këtë formë. Dhe tani petën e parë kemi gati, e vendosim në tepsi. Për pjesët që teprojnë do t'i presim dhe do t'i vendosim brenda në baklava. Kur jeni duke e holluar, vazhdimisht do t'i hudhni një sheste që të mos ju ngjitet peta kur e hapim. Brumi më ka dalë shumë i butë dhe mezi jam duke e holluar. Tani siç ju thash, për pjesët që teprojnë, i presim me thik në këtë formë dhe do t'i vendosim brenda në baklava. Tani pasi arritëm tek gjysma e baklavas, pra i kemi vendosur 6 grupe nga 5 koleq, është koha që ta mbushim me ara. Ara do t'i shtoni sipas dëshirës dhe pastaj do të vazhdoni me pjesën tjetër të brumit, njëjtë si në fillim, derisa të mbushet tepsia. Tani, unë kam vendosur që ta pres në formë të lules,
por ju mund që ta pritni në çfarë do lloj forme që të dëshironi, vetëm gjatë prerjes duhet që të keni kujdes që të mos i shtypni shumë petët. Dhe këtu në video do t'ua lë që ta shihni se si e pres unë baklavan në formën e lules. Pasi që e kemi prerë baklavan, tani do ta shtojmë dhe gjalpin. Gjalp kam shtuar 300 gram, gjalp të cilin e kam shkrirë paraprakisht. Gjalpin do ta marrim me lugë vetëm nga pjesa e sipërme që të mos e marrim dhe dhalltin në fund, sepse pastaj gjatë pjekjes do të na digjet baklavaja sipër. Pra si që shikoni, dhallti është ajo në fund që është më e bardhë, do të mundoheni që të mos e mirni kur e mirni gjalpin. Pjesa e fundit e cila jetë më nuk mund ta mirni, do ta hudhim, pra nuk e përdorim. E lëm baklavan me gjalp të pushoj për 1 orë. Pastaj do ta vendosim në furrë dhe do ta ndezim furrën në 180 gradë Celsius derisa baklavaja të na skuqet. Kur baklavaja të jetë skuqur, do ta ndalim furrën në 100 gradë Celsius dhe do ta lëm për ditë deri në 3 orë, gjithmonë duke e kontrolluar që të mos digjet. Në qoftë se ju skuqet shumë, baklavaja mund që ta mbuloni me foli alumini ose me në një tepsi sipër. Për shërbetin, unë ka përdor 1 kilogram dhe 800 gram të tjera me sheqer dhe 1 litër dhe 300 gram me ujë. Shtojmë disa feta limoni dhe do ta lëm që të vloj. Pra kur shërbeti të filloj të vloj, nga momenti që fillon të vloj, do të vloj për 20 minuta. Tani do të shtojmë tek shërbeti 1 sheqer vanilje dhe pak ujë të ftohtë, pra 100 ml me ujë të ftohtë. Uji i ftohtë do të na ndihmoj që shërbeti të mos ntrashet, pra që të mos sheqerdiset kur baklavaja të ketë bërë 3-4 ditë ose më shumë, pra kjo na ndihmon që baklavaja të qëndrojë e freskët për një kohë më të gjatë. Shërbetin e kemi gati dhe e lëm anash që të ftohet. Ndërkohë, baklavaja është pjekur, pra do t'ua demonstroj kështu duket një baklava e pjekur perfekt. Pra, tani është koha që ta hudhim shërbetin. Shërbeti duhet që të jetë akull i ftohtë, ndërsa baklavaja duhet që të jetë pak e vakët, pra jo shumë e nxehtë. Dhe tani do ta shikoni, baklavaja e mirë dallohet kur shërbetin e thith me njëherë. Dhe kjo imja ka dalë tepër e shijshme, perfekte. Shikoni siç e merr shërbetin me njëherë. Dhe miqtë e mi, baklavaja e festës është gati. Shpresoj që juve t'ju ketë pëlqyer kjo recetë dhe ta provoni. Edhe njëherë gëzuar festën e Kurban Bayramit nga kuzhina e Rahimes.